Shkum. Alja, u shkoj ma? Shkum. E ka rruga se di. Ha. Se peka pekatunit dhe sa erdha. Kur se pasan kokit. Elëm sheher. E. Sheher? Katon? Katon. Ha. A vëna kështu di kështë atë ha? Ku kunon? Oh. Ue. Ja, e rrugë. Kështu shura për tani. Wow. U njohë, shkoj zemë, u pa mëkë. Hajde lujna! O, i raketet! O, bume automike! Kunon, që nga? A për dëm pak? Pak. Pjes, pjes pak. Pjes, pjes pak. Përshë, përshë. Pa. Jebë, jebë dhe se... Ja, bësh. Doj. Që ta është kjus met? Që ta është? Nde, zola. Që ta është kjus met për një shkijet, gati për luft? Gatën edhe kë ndriti dhe kë... Edhe ka të zekë, shka lejmë rokë furi, gjithë që se shqiptarët si në t'juftës. Jo, shqibe. A, më zgoj. Katune dhe pilisheret, ku? A, më zgoj. A, ku jena, o, qip. O, rep, do gëra me të vitë zgojë. A, shqibe. A, dhe po njësëm. Kofi me sërbid. Të lutëm shqiptarë. Gjena vendin. Se kina metur në male të divës. Walk furi. Walk furi, 4 helikoptera mojet. Servis. 5 e gjysa dhe këfodhë si në gjenë. Qere, Arusha. Peace. Ramush. Freedom. U e shkuam. Del qërë e moli ku je. Qërë e moli. Rrëm. Që këtë të kam e parashpirtit. Që këtë me hongër. A shenë ashtë këtë. Që këtë të kam e parashpirtit. Lëku ma këmë shantë dhe disa për një vrisa të prime. Uja shiva. E bojnë a dytë. Abdo! Qëtë i nëmë disë luftës? Shkijet jenë përshë 50 metrë. Kogu! 500 metrë shkijet. 500 metrë shkijet. 500 metrë shkijet. Furinat. Furinat. Të bire. Kogu! Ue. Kunon. Gogo shkijet! Kogu! Shkijet! Kaloshe krrrrt! A kom bje tes në këtë jetë? A ku? Si të më rëpë kuardhë. Ku më rëtëm? E, që shesh të më rëpë? O, shki jetë e nëmë të rëpë.